Jemi të kopës të fëmive që na kishin quar edhe atë video në bukur ku përshëndes një Roza Lati të duam shumë why not. Kështu që baba Gjyshi për këtë vit ka menduar të bëjë ca dhurata në bashkëpunim me dyqanin e lodrave Rikiro. Unë sot jam veshur si baba Gjyshi dhe po i shkoj surprizë fëmive. Baba Gjyshi sot më ka sjell mua. Dhurata, dhurata, zemra, dhurata për Gjyshi. Hajde një herë të gjithë më përqafoni, më përqafoni. Shoqja baba Gjyshit. Baba Gjyshi kishte pak punë se 2020 s'ka qenë vit dhe aq i mirë, po nuk ka problem se 2021-shi do jetë super vit i bukur. Kështu që unë me porositë të baba Gjyshit, më ka thënë baba Gjyshi që këtu te kopshti juaj ju jeni sjell mirë, keni qenë kalamaja të mirë që të gjithë. Dhe më tha, shko tha te kopshti cicërrimat e zogjve dhe hapi dhuratat. Roza të ka shkoj të një kartolin. Për mua? Okej. Teta Roza, tete e lumtur, Rita Lati, pse s'është dukur? Po, unë jam. Nën e bi, artist e lindur, njëra hën, një yll i ndritur. O, e vogla! Nga do të venë në të shkojnë, si juve të fluturojmë, kur nuk do t'ju harrojmë dhe rritën me Rozën tonë. Këtë vit të keq të vjetër, të vras me gur viti tjetër, viti që vjen qoftë i mirë, të thye pranga dhe zinxhir. Zemra vogël të të përqafoj një çik. Ti më pëlqen shumë, ti je fikë si unë, kur unë isha sa ty. Të do më të para se si kisha. Teta Roza Lati. Teta. Okej, nuk ka problem. Nuk ka problem. Teta, teta, teta Roza Lati, unë quem Amelia dhe jam 6 vjeqe, jam shumë e lumë tërë që ju takova, ju e gëzuar festa për dashuri Amelia. Oh my god, jam përgatitur që të viju, më përgjavoj një qikë Amelia. E vogla, bravo, hajde, qo, kape një dhurat, bravo, goca, hajde, kape një dhurat. Qa do të bëhesh ti kur të rritesh? Una dua të bëhem veterinar. Me vërtetë se i do kafshët shumë? Edhe macën. Edhe macën. Ke mace? Jo, nuk kam në Shqipëri, se jetoj në pallat. Kam të nëna në fshat. Unë të kam parë në foto telefonin. Po të parë foto telefonin, të kam pëlqyer? Po. Ma ke bërë like-un, ma ke bërë komentin? Nuk e di, nuk ma ka bërë mami. Ka problem, rëndësi ka që më ke pa, më vje mirë që mami të ka tërguar foto time. Follow up dhe në Instagram. Të ke bërë mua follow? Baba Gjyshi sjell dhurata.
că s-a și durat.